raste për të krishterët ortodoks, dita e pagëzimit të Zotit ton Jesu Krisht. Megjithse ishte pa mëkate, ai u pagëzua për mëkatet tona. Sot quhet dita e dritave, sepse Krishti solli dritën në botë. Me ardhin e Krishtit ndryshuan shumë gjëra. Krishti solli paqen, solli dashurin, hoqi sklavërin, gruan e lartësoj të barabart me burin, soli lumëtërin në familje, dhe mësimit e ti vazhdojnë edhe në ditë e sotshme të gjithë t'i zbatojnë me përpikmëri. Shumë nevoj kemi, dhe me pagëzimin e Krishtit nga Shën Johani, zbriti shpirti i shenjë në formën pëllumi u hapën qejtë, dhe një zeu dua u dëgjua për qelit, ky është birim i dashuri, këtë dëgjojeni. Dhe vetë Krishti u pagëzua në lumin Jordan, dhe neve në këtë ditë të shenjtë, të shfaqjes së shenjtë trinisë, të atit, të birit, të shpirtit të shenjtë, të gjithë krishterët pagëzohen me ujë dhe me shpirt të shenjtë. Shën Johan pagëzori predikonte, pendohuni dhe pagëzohuni. Sepse unë do të pagëzoj me ujë, por ai që vjen pas meje do të pagëzoj me ujë dhe me shpirt të shenjtë. Dhe të gjithë krishterët sot kujtojnë këtë ditë të shenjtë të pagëzimit të tyre, dhe nga kjo ditë jeta për të gjithë ata që pagëzohen ndryshon. Fillon një jetë e re me Zotin, dhe unë uroj të gjithë besimtarve ortodokse, të gjithë besimet e tjera gëzuar për shumë vjet, dita e ujit bekuar, Zoti t'i bekojë të gjithë shqiptarët, të jetë një vit i bekuar dhe i mbar me paqe, me dashuri, me harmoni dhe me shëndet. Faleminderit. Faleminderit. Si ndjeni? Është herë e dytë që e kap kryshin dhe është vërtet një eksperiencë shumë e bukur. Ndihem shumë i lumtur dhe si besimtar jam shumë kënaqur që e kapa kryshin sot në këtë ditë të bekuar. Do doja t'i uroja të gjithë shqiptarëve dhe besimtarëve ortodoks gëzuar ditën e ujit bekuar dhe sa më festa të gëzuara për të gjithë. Faleminderit. Emrin të lutem dhe mos. Kristi Komini. Kristi Komini. Kristi. David Miço. Është një eksperiencë që ne do ta provojmë të gjithë, jo vetëm në këtë ditë, por në ditë të tjera javën. Je ndihesh më i lirë, i çliruar, i shëntruar, kështu që ta gëzojmë të gjithë këtë ditë. Jo, nuk ishte problem. Më shumë ishte një eksperiencë e këndshme se sa një mërzitje, do të thoja. Besimi shpëtimi. Po keni besim, do të dalin çdo gjë, besoj. Faleminderit.